Gjykata e apelit të posaçëm ka shpërsuar dënime për 7 ish zyrtar policie dhe sekser, që u shpallën fajtor për ngritjen e një skeme korrupsioni me nxjerrjen e patentave të pezulluara para afateve. Apeli ka dënuar me 2 vite 8 muaj burg zyrtarin e policisë, Alkid Ndrevu, nga 1 vit 4 muaj burgim, që ishte dënuar nga shkalla e parë. Me 2 vite burg është dënuar Elio Picoku dhe 1 vit 4 muaj burg sekserin Kujtim Xhaja. Gjykata e posaçme e apelit për korrupsionin dhe krimin organizuar i shpalli fajtor për akuzën e ushtrimit të ndikimit të paligjshëm ndaj personave që ushtrojnë funksione publike dhe korrupsion pasiv i personave që ushtrojnë funksione publike.